أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të ndëruar vëllezër të banishëm këtë xhami, vazhdojmë me mësimet dhe porosit që i marim nga libri Riyadhus Salihin të Imam Neviut rahimullahu ta'ala, i cili këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kurani fesnik dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me të cilat i ndriçon besimtarit rrugën drejt Allahut subhanahu wa ta'ala. Filluam dje në mësimin e kaluar hadithin 410 me radhë që nga fillimi i librit, ku Imam Neviu rahimullahu ta'ala thot: Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: Man khafa adlaj wa man adlaja balagha al-manzil, ala inna sil'ata Allahi al-ghaliyah, ala inna sil'ata Allahi al-jannah. Rawahu Tirmidhi. Narafan Abu Hurairah radhiyallahu anhu itili thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: kush ka frikë niset herët me ecë, e kush niset herët me ecë më rinë qëllimin e vetë. Dijeni se malli Allahut është i shtrenjtë, e malli Allahut është gjenneti. Dhe pasi që e paraqitëm këtë hadith para jush të dashur vëllezër, filluam me sharimin e këtij hadithi dhe i përmendëm disa mësime dhe porosi që dalin nga ky hadith. Ishte porosia që e përmendëm mënyra e komunikimit, dhe se këtu ka dy elemente. Para ishte përngjajsimi, shembulli që e sjell pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë rast, edhe me rastin e ecjes herët për të arritë në destinacionin e caktuar, po edhe se lot ajo që e ofron Allahu i ngjan një malli të shtrenjtë, e ky mall që ka xhenneti. Edhe se këtë metodë e përdor edhe Allahu në Kur'an, edhe i përmendëm shembujt. Pastaj mënyra e dytë ishte motivimi, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i nxit besimtarët që të jenë të vëmendshëm dhe të kujdesshëm, duke pas parasysh se ky angazhim dhe kjo lodhje e sjell edhe rezultatin, e sjell edhe suksesin, ajo është fitimi i xhenetit insha Allahu taala. Që sot me lejnë Allahu dhu gjelat, vazhdojmë me mësime tjera që i kam përmend djetarët si mësime dhe porosit të cilat nxiren nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Temë e bisedave tona në ndeja të lloj-llojshme duhet çka tjetë kujdesi për adhurimet dhe shpëtimin nga mëkatet. Do të na kur të rrim bashkë me zveti, dhe se na të flasim për tema të lloj-llojshme, prej tyre tema të dobishme dhe prej tema të padobishme. Po fatkesisht, her pas herë ndodh që flasim edhe për tema të dëmshme, për ne që flasim. Andaj mëse na ta angazhojmë vetë vetën dhe ta lodhim vetë vetën me këtë tema, duhet t'ja bëjmë vetën si detyrë dhe obligim që ku të rrimë bashkë 5 veta, 6 veta, 10 veta, 3 veta, të regojmë kujdes për rëndësinë që kanë ibadetet në jetën tonë dhe shpëtojmë për mëkateve, sepse me ibadetet tona e fitojmë rahmetin Allahut dhe me largimin prej mëkateve e garantojmë insha Allahu taala fitimin e mallit të shtrenjtë të Allahut, që është xhenneti. Dhe kjo është vetë qartë në këtë hadith. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i këshilloi muslimanët dhe u tha: o musliman, nëse ju keni frikë Allahun sinqerisht, nëse ju keni frikë Allahun me të vërtet, atëre nisë një herët. Për shembull, ne kemi këta Haxhi Mustafën, Haxhi Shabonin, dje
kishin me mrit dikun. Punë dënjoja, së është asë e vapas i badet. Më sabitën dikushit, nëse punë dënjoja, ama se falen sabajnë shkun. Pse? Se kanë caktume kur du të me mrit. Mu vanu vanohen. Parëmëndo për punë dënjoja sa precis. Që është, do më thonë, kulturë e lartë. Do të në disiplina dhe prezitetit është e rëndësishme. Mirë po, të puna i badetit, edhe ma te për du të me qenë e pranishma jo të na. Nëse dojmë na, më arritë qëllimet tona në këtë rast, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për të rënë qartë se, do të kush ka frikë Zotin, niset herët. Kush niset herët, mërinë. Mërinë, ku është nisë me shku. Edhe më në djeva përmenë rastin e Kabit, kush e prolongon, hajtë se nesër bëhat. Shëmë një pjesë e madhe djemve tonë, pse dështojnë në fakultet, se kur vjen puna e përgatitjes provime, hajtë se ka vakt, edhe sa dhe një javë, ka vakt. Edhe sa dhe tre ditë, ka vakt. Edhe sa nesër, e s'ka vakt tashtë. Edhe para një javë, s'kishte vakt. Se është dashtë një fillim semestrit, me fillu më përgatit. Fillon semestri, fillon përgatitja. Përfundon semestri, veç intensifikohet përgatitja. Hymë provim, del të kesh. Ama ti ka vakt, hajtë edhe pak, hajtë edhe pak, hajtë edhe pak, përfundon semestri, tash vjen afati i provimit, hajtë edhe pak, ka vakt, zakonisht, e i nese kam provim. Edhe bile disa, aqë për fillës janë, që dhe mbramin e provimit nuk ullin me lezu. E që shka me shpëtuaj, që shka me korë sukses, që shka me marrej provimi. Po edhe nëse e merë atë provim, a me ndonë se e ka meritu. Ande edhe puna e gjennetit, edhe puna e uthimit drejt Zotit. Ku shka frikë Allahun, niset herët. Edhe nuk e prolongon asë një ditë. Po bile për kundra zi, çdo mundësi që jepet, e shfryzon maksimalisht. Që të bëhet shkak ajo vepër, për me e afrutë Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj, kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shpesh dhe vazhdimisht, i nxiste njerëzit më së mbari qëllimin. Pse, se është një problem që i ndodhë se cilit njeri. Edhe në këtë uftimin madhështor, kryesor, njëtën e vetë uftimin dhe Zotit, po edhe në projekte tjera të dynjas, i thuhet vetë hares në aksion. Je nisti me shku dikon. Mirë po, ndërkohë të bu ma vetë me filonin, të bu ma vetë me filonin, të bu të netë me filonin, harove ku je nisë me shku. E ka dalë ose u pata me shku dikon meta. Shtu fatkesisht i ndodhe dhe besimtarve në thimin e tymit e Zotit. Tu nalë anësh, djaftas edhe majtas në pun, të kotat se dynjoje, haron qëlimin për të cilë ka kryu Allahu dhe gjelar. E tash kemi nevoj na për këshiltar, për njerës që na zgjën nga gjumin, nga kotja, që na i kujtojnë qëlimin. Ej, jenisti qëkon, për shemë, studenti, jenisti me kryu fakultet, së të iski vakt me shetit natën në qarëshi, të iski vakt ditën me hecë, me umë kohën me ata që janë papunë. Ti së mund është me qenë pa libra, ti së mund është me qenë i pa përgatitur. Kur tjetë bëjë se fakti, du është me enzef karikën, kështu, nëse do të marri qëllimin ta. Për ndryshe, regjistrosh edhe kështu ndodhë me shumë të ri, regjistrosh fakultetin, shkon një semester, jep dy provime edhe le fakultetin. Une e sola shemë të fakultetin, po kështu kemi plot shemë i tjetësh. Ndesh punën që e merë përsipër, ndesh angazhimin që e merë përsipër, qëfar do lojtë qëllimi njëtën tonë që ja caktojnë vetë vetës, nëse fillon ti defokusohesh, shpërqendrohesh pe qëllimit që ke caktuar vetë vetës,
duke u angazhuar me angazhime anësore të paraqitshme për arritjen e qëllimit, ti ngelesh pa mrinë qëllim. Edhe nëse Allahu të jep 1000 vjet jetë ymër. Edhe 1000 vjet të jep ymër, badjava. Andaj është roli i muslimanit të devotshëm, sinqert, të vëmendshëm, të kujdesshëm, mi thonë shokëve, ku në nisim? A harut qëllimin? A harut ku e caktum në vendin me shku? Qka jeni nalë këtu? Pse po ndaleni? Pse po habiteni? Pse po vonoheni? Ecë. Për shembull, nëse na neve na ndodh një jetë, 4-5 grupe, kena me shku për shembull ta zonë Prishtinë, apo në Tiranë. Edhe zakonisht kur nisim një sabah e thili me, au qutë, po. A u nisët, po. Ku keni mëri, po. Pas kemi të vonë, e pëti pak ma shpejt. Ku ta komi? Vazhdimisht, ja ki galen, grupi, që dëbomi bashk edhe të arim atje ku jemi njës bashk. Po mirë, kur shoku jot, vlau jot, kolega jot, kusherini jot, vënohet në udhtimin drejt Zotit, ti a e thirat me vetë ku je, a e qu, a e nis, ku ke mëri, a me të prit, hepi pak hëz ma shumë, nëzito pak ma tepër, që të mërim bashkë, apo jo, si cili këshin vetën e vetë. Ande pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e këshili vetën e vetë, po i inkuraj besimtar që ej, kush do në me mërim dhe qohët herët. Edhe ki mund të ki angazhim javlen, pse, se mallin që të afrën Allah është një shtrejnët, edhe ai mall që ti do në të afitosh, duesh për te të sakrifikosh, po pastaj të shiosh e të knaqesh me te. Ande edhe këtë logjikë e përdor edhe Allahu Gjellal në Kur'anin Fisni, kur thot, për shemull, fejn të ti u ju o ti kumullahu ajlen hasenan, nëse ju e respektoni Allahu Dhul Jalal, udhëzimet e tij, udhëzimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë Allahu ka për t'ju dhënë juve shpërblime të mira. Dhe thot: "Wa man yuti illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahti al-anhar." Kush respekton Allahun dhe dërguarin e tij, Allahu atë e shtin xhenete ndër të cilët rrjedhin lumej. Dhe thot: "Wa man yuti illaha wa rasulahu wa yakhsha Allahu wa yattaqih." Faulaik humul faizun, kush respekton Allahun dhe dërguarin e tij dhe i frikohet vetëm atij dhe ka droj atë, ata janë fitimtarë. Domthon, shumë është e thjeshtë situata, kush përpiqet, kush mundohet, kush vepron, kush ec, kush lëviz, arrin qëllimin. E fiton shpëlimin Allahut të mirë, e fiton xhenetin dhe ai është fitimtari. Thot Imam Maverdiu rahimullahu taala, thot e ka obligim çdo njeri ti përgjigjet thirrjes për bërjen e ibadeteve dhe të largohet nga mëkatet. Dhe kjo është për gjendjeve më të plota të fesë dhe cilësive më të larta të njerëzve të devotshëm. Dhe këta njerëz kanë shpërblim për angazhimin e tyre dhe për shkak të ibadeteve të tyre. Thot Imam Ibn Shubr Muta, thot ajibtu liman yahtami min at-tayyibat makhafat ad-da. Shumë fjalë e bukur. Thot, më vjen qudi, se si njerëzit bëjnë peris, themi të në shkup, se si njerëzit ruhen nga ushimet e kandshme përshkak nga friga për smundjes, e si nuk ruhen për gjunahave nga friga e gjenimit. Për shemë të ashtë, top tema është obeziteti, bipesha, edhe shumë njerëz ju ka bo obsesion tash. Duhet me hum pesh. Pse? Se mbi pesha është rrezik për shëndetin. Edhe kjo është e konstatuar, edhe është e vërtet. Dhe andaj për ta hum peshën duhesh me u largu prej shumë ushqimeve të kandshme të mira dhe halal. Nga frika e smundjes. Po smundja më e keqja, është kalimtare. Në mas mas keqë i kalon me vdekje, mas keqë. Më pas vdekjes, njeri i sëmur, më nuk ka dhimbje në smundjes. Bile Allah i madhërishëm, që në vardë në më dhonë atë njeri
nuk e lënë më tjetë i sëmurë. Sidomos atë që është gjenetli. A e përfundon dhimbje dhe vuqe në dynjo. Dhe pra atë dhimbje dhe vuqe Allah e shpërblen që nga vendosje ti në vërë e mos flasim pra atë që e shpërblen pas rinjallis. Edhe është nëse njeriu për shkak shëndetit ruhet nga halalli, nga e kanë shmeja, qëfar logjike është ajo që nuk e ndalon njeriu nga mëkati kur e din se ky mëkat e çon gjenë. A është i mençëm njeri? Pra, thëjnë djetarët, betejë me e madhe, lufta me e madhe që ka njeriu njëtën e vetë, është lufta mes veprimit logjikshëm që ja urdhnon mendja dhe ndjenjave dhe emocioneve që ja urdhnon zemra. Edhe pra, shkak shpeshere, njerëzit bëjnë vendime, marrin vendime dhe bëjnë veprime që se cili njeri dhe fëmija ma i vogël i shef se s'janë shnosha, s'janë të logjikshme. Po se, ky njeri është të bo veprime në basë të ndjenjave dhe emocioneve, jo në basë të logjikës së shëndosh. Se përndu që do duhesht të llogarisim një pjesë të madhe të njerëzve të shmendur. Pa mend. Kur ta shofsh çka bëjnë ata. Se ti e shef qartë që kjo është e dëmshme, edhe ti e bën, atë çka më thotë njëri ti, më anëshëm se mund të më thonë. Po pse ndodh që njeriu me mend kryje, me bëvë veprime të gabuara për shkak se bie në ndikim të ndjenjave dhe emocioneve dhe në këtë rast çka? Andaj kalohet veprimi sipas logjikës së shëndosh. Andaj në shëmbrim më shoh çuditën me atë njeri që hynë dietë nga ushqimet e kandshme për shkak se ruhet nga smundjet e nuk largohet për gjunave të edit sa do gjunave qenë në zjarë në gjëhenej me zotë në rritë. Thot imnu dhubarët e thot nëse analizojmë do të kuptojmë se durimi në adhurim dhe Allahu Dhul Gjelal është ma i letë se durimi ndaj denimit Allahu Dhul Gjelal. E të shakë kjo është një krasim logik. A ma fështirë është për ty më uqunë sabah e me falë sabahin vakt apo me t'ik sabah edhe ti mu denu për te në hiret. Fështirë është më uqunë sabah. Ama nuk është ma fështirë se sa denimi që e pret atë një di që se falë sabahun në vaktin e vetë. I thejnë Fudhali ibn Iyadit rahimullahu ta'ala radiallahu anke qëftë Allahu i knaqën me ty. E tha Fudhaili, e Fudhaili ishte njëri te i masë i devotshëm. Njëri që e kishte kuptu qartë që këtë dunjo si avlen më u mashtru masaj. Dhe kejfe jardha anni volem ardhahu. Dhe si ka mundësimi që në Allahu i knaqën me mu, kur unë s'ka mbo punë që të knaqën atë. Edhe kjo është pyetje që na shpesh du të me prashtu vetë vetës. A thua Allahu është i kënaqur me mu? Edhe përgjigjen ti e kije. Nëse bën veprime që ti e din, e i bindu se Allahu është i kënaqur me to, atëre kime fitu kënaqur me Allah. Ama nëse ti bën veprime që ti e din se Allahu nuk është i kënaqur me to, disë unë është me prit që Allahu të jetë i kënaqur me ti. Por shemull, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë shemull, vetë shemull i vogël. Thot, Allahu është i kënaqur. Kur dikush për juve han ushqimin dhe e pin pijen dhe thot, Elhamdulillahi ledhi atamana hadha wa sakana min gajri hauli minna wa lakua. Dhe në fund e frandojmë Allahu, nuk e thonë frandojmë Allahu në cili në dhaket ushqim dhe pije pa fort dhe mund tonin. Në jemi njohës dhe Zotit. Allahu është i kënaqur me këtë vepër. Aneti nëse jemi njohës dhe Allahu për të mira që i kije, edhe e shpreja atë me gjuhën tonë, edhe e shpreja atë me veprimet tuja, ti mundosh me pritë që Allah është i kënaqur me ty. Ama ti i hanë të mirat e Zotit, pinë prej bereketeve të Zotit, edhe përmbys kupën, ti mundosh me pritë që Allah me konë i kënaqur me ty. Thot Bekër ibn Abdullahi, rahim Allahu mran kane kawijen, e më shërëftë Allahu atë njëri që është i fuqishëm, dhe shfrytëzoi këtë forcë në adhurim të Zotit.
apo ishte i dopt edhe u bosh ka kjo dopsi që e të largohet për mëkateve. Në mund tash nëse ti je i fort fizikisht, shfrytëzoje forcën tone, jo vetëm për sport, jo vetëm për punë dynjoje, jo vetëm për rekreacion, po shfrytëzoje për ibadet. Andaj, ai që gjithë ditën luan futboll, vazhdimisht luan basket, vazhdimisht punon ka 10-12 orë punë fizike, për shkak të pyetja, sa orë ti bën ibadet Allahun dhul gjelal? Sa ti përkushtohesh adhurimeve dhe Zotit? Ti vetë bën e planifikimin, ti vetë planifikoje, mirë po, këtë forcë të ka dhënë Allahu dhul gjelal shfrytëzoje edhe për ibadet. Po tjetri s'është i fort fizikisht, atër këtë dobësi shfrytëzoje që ti mu largu për gjunave, për shembull, me i bo zullum dikuj dushmëkon i fuqishëm fizikisht, me rej dikan, me grabit dikan, me ptashkit dikan, dushmë qenë i fuqishëm fizikisht. E si e i dopt, atërë nale vetë në pijunohave. Mos i bo zullum njerëzve, mos të entom i bo zullum njerëzve. Gjithashtu prinsime dhe prosive që darin nga kjo hadith i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, vlera e frigës nga Allahu dhul gjelal, që është edhe qëllimi i këtij kapitulli për të cilin flasim këto hadithe me radhë. Dhe kjo frikë ndaj Allahu dhul gjelal është një veprim i zemrës i cili i sjellë besimtarit shumë të mira në dunjo dhe në ahiret. Dhe se muslimani i cili ka frikë Allahu dhul gjelal largohet për shumë harameve. Dhe normalisht se jep një stabilitet psiqik dhe shpirtënor, dhe kjo ka efekt në anën, të mund në aspekt pozitiv në jetën e besimtarit. Po normalisht i ka efektet edhe në jetën pas vdekjes, e mbron nga zjarmi i xhehenemit dhe i mundson atij me shiju mirësitë e xhenetit. Këtë hadith kemi inkurajim për të vepruar, për të lodhë që të fitojmë xhenetin. Dhe se fitimi i xhenetit nuk është një vepër e lehtë, por ka nevojë që e para të besojmë Allahun dhul gjelal, pastaj të angazhohemi me adhurime ndaj tij subhanahu wa taala. Ky hadith na e bën të qartë vlerën e madhe që ka frika për Allahun dhul gjelal. Andaj thot Imam al-Qayyim rahimullahu taala se i përket frikës për Allahun dhul gjelal, thot semi'tu Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah qaddas Allahu ruhahu yaqul, kam dëgjuar hoxhën e Islamit Ibn Taymiyyah duke thonë el khawfu el mahmud, frika e lavdëruar është ajo frikë e cila të pengon ty nga rënja në haramet e Zotit. Kur të thot autori i librit Menazilus Sairin Sheikhul Islam Abu Ismail Abdullah Ibn Muhammad Ibn Ali el Herawiu, thot el khawf, frika hu e inkhilau min e të mëninit i lëmni bi mutalat i lëkëber, thët është shqetsimi, shqetsimi edhe humbja e siguris se njeriut kur i shef pasojat që i siel një veprim. Andaj, qëllimi është me të regu se besimtari të cilin e shëqërën friga, ky besimtar do të fillon dhe mendon për veprimin e vet. Ky veprim çka i sjell në jetë? Nëse i sjell gjëra këqija të urrejtura, atë që në start fillon të mbrohet e mos të bie në ato veprime. Dhe e dyta, mendon për shkaqet që i sjellin ato vepra të këqija dhe të urryera. Nëse mundohet me anashkaluar ato shkaqe, ato sebepe i anashkalon. Dhe kështu që e mbron vetën që në start për mos më ran mëkat dhe gabim, se nëse i afrohet njeriu gabimit dhe mëkatit është shumë vështirë mu mbrojt prej tij. Atë kur di ka parasysh këto dy elemente, pasojat e këqija që i sjell kjo vepër dhe shkaqjet që çojnë te ajo vepër, atë besimtari fillon me mendu rreth premtimeve të Zotit
dhe besimin në këto premtime e shpërblen të devotshme dhe ndëshkon mëkatarin, pastaj e kujton turpin që mundet me kaplu këtë njeri i cile e merë guzimin me bo mëkatën dhe Allahu të gjelal, dhe fundin e krejt kësaj situate, pa të shimë se krejt kjo, bo të shkak që të shtohet friga në zemën në këti besimtari, dhe ajtë mbrohet edhe ma shumë nga vepat e këshia dhe mëkatët që mund që ka këtën hidrimin Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e tregoi se njerëzit mund me pretendu se kanë frikë Allahun, por ky pretendim mos jetë i vërtetuar me vepra. Andaj tha men khafe adlaj, kush ka frikë Allahun 20 herët e kush 20 herët arrin qëllimin e vet. Andaj njeriu që ka frikë Allahun shifet kjo në veprimet e tija, në angazhimin e tij me ibadet dhe Allahu Dhul Jelal, dhe në largim prej mëkateve që mund t'i bën njeriu. Thot Allahu Dhul Jelal, duke përshkuar besimtarët, je khafune jomen të taqallabu fihi al-qulubu wal-absar, besimtarët kanë frikë ditën ku do të përmbysen zemrat edhe shikimet. Andaj dita e kiametit, besimtari i frikohet se dita dhe llogaria që ka më dhon në këtë ditë. Tregon Enes ibn Malik radiallahu anhu, thot një ditë për ditëve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkoi ta vizitoi një djalë të ri, i cili ishte duke dergj në pragun e vdekjes, duke dhënë shpirt. E i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si je? I tha ki djalë i ri, wallahi jam në atë gjendje që shpresoj Allahun për punët e mira që kam bërë dhe kam frikë prej Allahut për gjunat e mia që i kam bërë. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në këtë moment, në këtë moment, nëse bëhen bashkë këto dy gjëra, shpresa për shpërblim dhe frika nga dëshkimi, sigurisht që Allahu ka më ia dhon atë që e shpreson dhe ka më mbrojt nga ajo që frikohet. Andaj nëse neve na ndodh në jetën tonë të përditshme që shpresojmë Allahun e të në shpërdimet e tija për veprat që i bëjmë, dhe të kemi frikë Allahun për shkak mangësive tona dhe gjunave që i bëjmë, dhe nëse në kësi gjendje neve na vjen momenti me avon shpirtin Allahut Dhul Jelal, garon sipas nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se e fiton atë që e shpreson dhe mbrohesh nga ajo që frikohesh. Këtë hadith e transmeton Imam Tirmidhiu, po si hadith Sheikh Albani rahimullahu taala ka thënë që është hadithi hasan. Gjithashtu në rrëfen Hani, shërbetori Othmanit radiallahu anhu, thotë Othmani radiallahu anhu kur nalej të voret qante shumë sa që kret mjekra e tij i bëhej me lot. E i thëshin Othmanit radiallahu anhu, o Othman, çka është puna jote? Kur përmendet xheneti dhe xhehenemi, ti nuk qan kaq shumë sa që qan tash kur përmendet dvori. Tha, kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thonë innal qabra awwalu manazil al akhirah fa in naja minhu fama ba'dahu aysaru minhu wa in lam yanju minhu fama ba'dahu ashaddu minhu. Kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thonë se vori është stacioni i parë i ahiretit. Kush ati e ka lënë letë, pasaj e ka dhe ma letë. Kush ati e ka fështirë, pasaj e ka dhe ma fështirë. Këtë hadith e transmeton Imam Tirmidhi, gjithashtu hadithi është hasen. Andaj, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ma raitu manzaran qattun illa wal qabru afdha'u min, s'kam pa pamje trishtuese e të mos jetë vari ma trishtuese ajo. Andaj këtu e mërvesh halin tanë, nëse në vërë e kalon letë, masë në ki edhe ma letë. Nëse në vërë e kalon fështirë, pasa e ki edhe ma fështirë, Allahu në rujtë. Andaj, thë një lemat, shpresa dhe frika janë dy krahë me të cilat fluturon besimtari drejt pozitave të lavdruara në ahiret, dhe janë mjetë e bartëse që e ndihmojnë besimtarin në ecurinë e tij drejt Allahut subhanahu wa taala dhe shpërblimit të tij. Thotë Imam Al-Qayyim rahimahullahu taala, frika
është gjë më e dobishme për zemrën e besimtarit. Dhe është obligim si adhurim për çdo besimtar. Thot Imam Ibn Rajebi, thot, sa duhet frigohet njeriu, aq sa t'i kryjnë obligimet dhe largohet për harameve. E nëse i shtohet kjo frik dhe nxit në vepra vullnetare, atër bëhet kjo edhe më mirë, edhe largon prej mëkateve të vogla, bëhet edhe më mirë. Gjithashtu prej mësimeve dhe porosive që dalin nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është orientimi i njerëzve drejt asaj që u bën dobi. Do të muslimani është udhë dhe fyjes në jetën e tij. Nuk e ka veç galin e vet, por e ka galin e tjerëve. Zotën, nëse ne si musliman arrim që dalim nga gëzhoja jonë, edhe nga egoizmi jonë, edhe nga vetjaksia jonë, edhe nga preokupimi vetëm e interesin tonë, atëra bëhemi musliman si duhet. Përndryshe, nëse na ngjeremi në fazë të interesimit vetëm për hallin tonë dhe gjendjen tonë dhe galet tona, atëra nuk ka mundësi të jemi musliman të plotë. Andaj të gjitha rrethonat, muslimoni, sikur se ka gale për vete, e ka gale edhe për tjerët. Duke filluar që nga familja e tij e ngushtë, prindërit, gruaja, fëmijët, e pastaj edhe nga rrethi pak më i gjerë. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë rast tregoi konkretisht, praktikisht se si e ka galin e muslimanëve dhe tha: "O njerëz, keni frikë Allahun." Po kush e ka frikë Allahun, ec, ec herët. E kush ec herët, mrin. Ku është njësë me shku? Djeni se mali Allahut është i shtrenjtë. Nuk mund është me fitu e me veprimet lira, bo i gati me dhonë angazhimet mëdhaja, mund të madhë, lodhjet madhe për me fitu këtë madhë që e ka ofru Allahut dhe gjelare kjo madhë që në ka gjenneti. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë shumë i kujdesshëm ndaj besimtarëve. Andaj dhe Allahut dhe gjelare kërë përshkun kërë anë që dhëtë harisun alaikum, është i kujdesshëm nga jush. I kujdesshëm. Kujdeset vazhdimisht për atë që është e dobishme për ju. Dhe u atërheq vërejtjen vazhdimisht nga atë që është e dobishme për ju. Po në anën tjetër, secili prej neve duhet me pas këtë detyrë dhe rol shoqëri dhe me fitue shpërblimin atyre që e bëjnë këto vepra të mira. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Men dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi." Kush ja tregon dikujt një vepër të mirë, e fiton shpërblimin e asaj veprës së bashku me atë që e bën atë veprë. Andaj gjithna t'jemi të preokupuar me përhapjen e të mirës, me zgjimin e njerëzve nga gafleti, me orientimin e njerëzve dhe veprave të mira, me ndaljen e njerëzve nga veprat e këqija, kështu ti përveç që luan rol konstruktiv në shoqëri, je element ndërtues, rregullues, përmirësues, plus asaj fiton shpërblimin e angazhimeve dhe veprave që i bën ata njerëz që i ki për rreth të elusim Allahun dhe gjatë në e bjetë të bishme dhe veprat mira, në e psigjerit në fjarë dhe vepra, dhe ashtu si kushe në ka të buar në këtë gjami përpësuar hadithin e pejgamberit sallallahu aleyhi sallam, Allahu në bashkoft me pejgamberin sallallahu aleyhi sallam në gjenët në firdaus, wa Allahu ta'ala alem, wa sallallahu ala Muhammedin, wa akhir davana, en ilhamdulillahi rabbil alemin.